Thu, e zati tani djalë ma herët, tha Albin Baba, i shkon me nanë. Baba vetë që aty Po, Riki origjinali. Nona dhe ke qyqjon, dhe ke kor Albini se kom pas live. Nona është virusë. A me 100% menoni që ka me fitu Albin? Albin, unë e tham Albini, e jo pi thoni Albin Baba. 55. Qa preti për këtyne zgjedhjeve? Unë veç për Albin Babën një marrë. Albin Babën? Që është mojte sovjetiki ti, a sovjetik ka Albini që pi thu bab? Baba i kombit. Jo i kombit o Rugova. Rugova, so dik. Nona Terezo nona? A, jo A, dik. o dek, pak, vish pak, vish pak. E ti, qysh, pi thu, e zati tani djalë ma herët, tha Albin Baba, i shkon me nanë. Baba vetë që aty Po, Riki origjinali. Nona dhe ke qyqjon, dhe ke kor Albini se kom pas live. Nona është virusë. Oh, ja se ti. ga, ja, gjete mirë, nga. Ja ti. Allah, hile, pikajt, je. Edhe pikajt kjo ardhë. Pe, a pe kajt janë? Po. Jo, komunë si stukët. E pikajt kjo ardhë, Danimarkë. pi Danimarkës, kjo ardhë enkas për zgjedhje, Enkas për zgjedhje. Edhe Albini do m'ja dhënë votën. Kismet. S'ka të ka shti Albinit m'ja dhënë votën? Po, na këtë gërbeqartë të tujnë. A me 100% menoni që ka me fitu Albin? Albin, unë e tham Albini, e jo pi thoni Albin Baba. 55. 55. Inshallah fiton. Çka, çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve, kudo që janë? Ha? Veç lumturi, gëzim, hare, të në të mirat. Çka pret mas zgjedhjeve ti? Mos ta ka pagu biletën? Ja, Nuk është e vërtetë. ja, marrë vetëm. Që një javë e marrë. A që një javë? A është e vërtetë që ju kanë thënë gërbeqarëve, hajdi votone se biletat i keni prej neve? Ja, s'është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Ja, s'është e vërtetë. Se unë e ngësha këtë këngën e Adelina Ismail që theke, meshkujt janë të njëjtë, kjo theke nuk është e vërtetë. S'është e vërtetë. He, ta zemrën trujt Zoti, e inshallah fiton. Faleminderit. E ju të dashur miq, rrin me neve.